to get a special prosecutor to look into your situation. Presim pa durim fitoren e Clinton, gjë që e pres me pa durim edhe vetë. Donald Trump është kërcënim për Amerikën. U.S. support for Kosovo has been consistent for many years. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Të martën e kaluar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë zgjedhur presidentin e ri. Ai është Donald Trump, nga Partia Republikane. Zgjedhja e tij në këtë post mërziti shumë kënd në Kosovë, pasi që shumica prisnin një fitore plebiscitare të zonjës Hillary Clinton, një mike e madhe e Kosovës. Dilema më e madhe është se a do ta vazhdojë të njëjtën linjë amerikane ndaj Kosovës edhe presidenti Trump. A mund ndodhë që pas kaq shumë vitesh amerikanët të ndrojnë partnerët e tyre? A do të jetë Kosova edhe më tutje në fokus të politikës së jashtme amerikane? Apo tashmë ne duhet të përgatitemi që në shtëpinë e bardhë dhe në departamentin amerikan të shtetit të kemi njerëz që dinë shumë pak për ne, apo edhe më keq, se mbajnë qëndrim jo miqësor ndaj nesh. Zona Express ka realizuar një dokumentar pikërisht për t'ju përgjigjur këtyre pyetjeve. Në këtë dokumentar flet ekskluzivisht ambasadori i SBA-s në Kosovë, zoti Greg Delavi, flasin ish kongresmen, analist politik evropian dhe kosovar, si dhe përfaqësues të Ministrisë sonë të punëve të jashtme. Ju ftoj ta ndiqni dokumentarin e titulluar Misteri Trump. Thank you very much. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. The bad ones are getting out fast. I don't know what I said. I don't remember. To get a special prosecutor to look into your situation. Presim pa durim fitoren e ish sekretares Clinton dhe presidentit tashëm zonjes Clinton. Që Donald Trump është kërcënim për Amerikën dhe nuk diskutohet që është kërcënim dhe për marrëdhëniet shqiptar-amerikane. Well, thank you very much, President Obama. U.S. support for Kosovo has been consistent for many years. Well, I would have done it a little bit differently, and I know this would sound terrible, but look at the havoc that they've wreaked in Kosovo. I mean, we could say we lost very few people. Of course, we had airplanes 75,000 feet up in the air dropping bombs. But look at what we've done to that land and to those people and the deaths that we've caused. Now, they haven't been caused with us and the Allies because we were way up in the air in planes. But at some point, you had to put troops in so not everybody could go over the borders and everything else, and a lot of people agree with that. Now, would people have been killed? Perhaps more. But at least ultimately you would have had far fewer deaths and you wouldn't have had the havoc and the terror that you've got right now. So Kjo është deklarata vetme që kanë mundur të gjejnë mediat e Kosovës, e ku Donald Trump, tash presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, flet për vendin tonë. Në këtë intervistë për Larry King, në vitin 99, Trump konsideron se po të ishte presidenti i SBA-s, do të urdhëronte hyrjen e trupave toksore për t'i dhënë fund luftës në Kosovë. Pavarësisht se deklarata është dhënë 17 vjet më parë, dhe pavarësisht se nuk është plotësisht e qartë, ajo ngjalli një fije shpresë në Kosovë se presidenti i posaziedhur nuk do ta ndryshojë qasjen amerikane ndaj Kosovës. Por, një sër deklaratash të tij gjatë fushatës dhe një sër njerëzish që rrethojnë atë kanë nxitur jo pak frikë në Prishtinë.
We have thousands and thousands of illegal immigrants in our country, not only taking jobs, but many of them are causing problems beyond belief. And you see that all over. We have to straighten out the problem with illegal immigration. It starts with getting the bad ones, you know, the gangs in, you saw it, the gangs in Baltimore. You know that, right? Did you see the people? You have illegal immigrants in many cases. In Chicago, illegal immigrants. The bad ones are getting out fast. Day one. If I win, day one of my presidency, they're getting out. We're getting them out, and we're getting them out fast. Over a period of time, we're going to work on numerous things. The first thing is building a wall, which Mexico will pay for. Okay? We're going to build it. I know how to do it. It's going to be a real wall, not a toy wall like we have right now that's 10 feet tall and it's a fence. We're going to have a real wall. If I win, I am going to instruct my Attorney General to get a special prosecutor to look into your situation, because there has never been so many lies, so much deception. There has never been anything like it. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Do ta lexoj deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Kosova shpalli pavarësinë me 17 shkurt 2008. Amerikanët kishin caktuar datën e shpalljes së pavarësisë, orën, ditën, gjithçka. Madje deklarata e pavarësisë që ishte lexuar nga kryeministri Hashim Thaçi ishte shkruar nga diplomatë të Shteteve të Bashkuara. Të njëjtit, më pas e kishin mbrojtur atë deklaratë dhe atë akt në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Sekretarët e shtetit prej shpalljes së pavarësisë e deri në ditën e sotme kanë kërkuar njohjen e Kosovës në çdo vend që kanë vizituar, apo në çdo mekanizëm ku ka aplikuar për antarësim vendi ynë. Në të njëjtën kohë, kanë investuar miliarda euro në Kosovë dhe janë arsyeja kryesore pse populli i Kosovës sot gëzon lirinë e tij. Ata ishin ideatorët dhe shtytësit kryesor të bombardimit të caqeve serbe në Kosovë në vitin 99. Por, a mund të ndodhë që pas gjithë këtij kontributi, SBA t'ia kthej shpinën vendit më pro-amerikan në Europë, Kosovës? Përgjigjja është e vështirë, meqense në shtëpinë e bardhë nga janari do të jetë një president i cili cilësohet nga gazetarët dhe politikanët amerikanë si i paparashikueshëm. I don't know what I said. I don't remember. He's going like, I don't remember. Maybe that's what I said. This is 14 years ago. They didn't do a retraction. Nëse në fillim ideja nuk duket absurde, atëherë nuk ka shpresë prej saj, ka thënë gjeniu Albert Einstein. I am officially running for President of the United States, and we are going to make our country great again. Fare në fillim të garës në qershor të vitit 2015, kur Donald Trump e kishte bërë publike kandidaturën e tij për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, gjasat për t'u zgjedhë i kishte pak më të mëdha se Ismet Hebibi e pak më të vogla se Serem Gjergji. Pra, ideja fillestare e Trumpit për të zgjedhur president i superfuqisë botërore ishte absurde. Me një fjalë, e gjithë Amerika filloi të qeshte me të dhe ambicien e tij, madje edhe një pjesë e botës. Të nesërmen e zgjedhjeve, me 9 nëntor, kur kishin folur amerikanët me votën e tyre, vazhduan të qeshin vetëm gjysma e Amerikës.
vazhduan të qeshin ata që besuan në një ide që dukej e çmendur fillimisht. Shumë fytyra ishin ngrysur edhe në Kosovë, ku pothuajse të gjithë prisnin fitore plebiscitare të zonjës Hillary Clinton. Por, pse Trump nuk pëlqejet në Kosovë? Only solution for Kosovo, I got to phrase it right here, is independence. Here's our bumper sticker. Tens of thousands going out. Ky është Joseph Diogardi, një ish kongresmen amerikan me rrënjë arbreshe nga jugu i Italisë. Ai ka qenë jashtëzakonisht aktiv gjatë viteve të 90-ta, duke lobuar për të drejtat e shqiptarëve të Kosovës e më pas edhe për pavarësinë e saj të plot nga Serbia. Republikani u harrua vitet e fundit nga klasa politike e Kosovës, meqense shumë prej tyre arritën të gjejnë miqëtërinë në Washington. Por, këtyre ditëve, pasi që Donald Trump fitoi zgjedhjet, shumë njerëz kërkuan në arkiva për numrin e telefonit të Diogardit. Ai tash llogaritet që mund të jetë një lidhje, sado e vogël, me njeriu më të fuqishëm në planet. Well, yes, I did, but, no one was confident because it was such a confused election with the media all taking the position that Hillary Clinton could not lose and Donald Trump was not fit to be president. So a lot of people were really saying, it's possible that the media is now going to make this election for Hillary, but she was not a good candidate. You have to understand, she did some terrible things. Simpatia Diogardit për presidentin e ri duket haptazi, më shumë për shkak të gabimeve që siç shprehet ai kanë bërë paraardhësit e tij. Donald Trump I know personally. We belong to the same golf club. He loves golf, so do I. He joined it in 69. I joined it in 1971. I just sent him a letter yesterday telling him what he had to do to protect himself, to put all the debts that were accumulated by President Obama, President Bush, and before on the books. The current leader of Serbia, and I have nothing against the Serbian people. I think many of them are very fine people. I'm dealing with the Serbian authorities when I speak about that. The current leader has expansionist goals. There's no question. Even in the press recently, he announced his designs on parts of Croatia. He literally wants to come back to the greater Serbian dream that was there years ago. He's used that in Kosovo to get elected. Në këtë video të rrallë, shihet aktiviteti i hershëm i zotit Diogardit në Senatin Amerikan, e ku zëvendës presidenti i sotshëm Amerikan, Joe Biden, ishte kryetari i Komitetit për Marrëdhënie me Jashtë. Sot, lobisti shqiptar thotë se në atë kohë Biden nuk ishte i bindur se duhet ju ndihmohet shqiptarëve, duke tërhequr paralele me pozicionin e tanishëm të njerëzve që rrethojnë Donald Trumpin. 200,000 people were killed in the meantime by the time they did it? Yes, and that's going to happen in Kosovo. That's why I want to know what you're suggesting now. But go back to what you just said. Was I afraid whether Trump would lose or Hillary would win? No. We have never gotten our power from the State Department. The State Department has been pro-Slav forever, from the beginning. I had to change that. Even Senator Biden, when he was chairman of the Senate Foreign Relations Committee, look at the YouTube. Look at me yelling at him, practically, in 1998, when he had all the propaganda from Tanya, Borba, Political, and I was saying, you don't know the facts here. You've been listening to the Belgrade microphone, which the Albanians do not have. Shirley and I are an independent voice. We're giving you the facts. It took 2 years for him to decide, and then we had a dinner in 2002 I brought the Albanian nation. We had Peter Avnori. We had Rufi Asmani. We had people from Prisheva. We had people from Montenegro. We had people from
Kosovo, we had Haradinaj sitting right next to Biden. 2002, the 12th anniversary of Liga Cittadina Shqiptare Americana, and Biden is introduced by the mayor of New York, Bloomberg. And what does he say in his speech? I owe it to Joe and Shirley. They shone a light on who the Albanian people are and were. I did not know. Fati i Kosovës ka qenë gjithmonë i lidhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, askush nuk beson se Kosova do të mund të ishte këtu pa mbështetjen amerikane. Por, për të ardhur deri në këtë pikë, kishte pasur një përpjekje të madhe për sensibilizim në Washington. Thank you, Dr. Rogova. Faleminderit shumë. Në fillim të viteve 90-ta, kosovarët kishin qenë vizitorë të shpesht në kryeqytetin amerikan, duke treguar për dhunën që ushtroi në Kosovë nga diktatori Milošević dhe për pozicionimin e qartë pro-perëndimor të popullit të Kosovës. Ndihmë të jashtëzakonshëm në këtë aspekt kishin dhënë 3 senatorët: Tom Lantos, Henry Hyde dhe Ben Gilman. Sonte më lejoni të falenderojmë në mënyrë speciale kongresmenin ton Lentos, zonjën Anjet Lentos, pastaj të gjithë kongresmenet dhe senatorët e Kongresit dhe të Senatit Amerikan, siç janë Pressler, Gore, Pell, Amato e të tjerë, të cilët vërtet kanë bërë që çështja e Kosovës dhe çështja e shqiptarëve të ndihet kudo në botë. Tom Lantos kishte vizituar edhe vetë Kosovën dhe kishte parë me sytë e tij dhunën që ushtronte policia serbe mbi popullatën e pambrojtur shqiptare. Por, a mund të ndodhë që pas kaq vitesh, SBA-t të ndrojnë kurs në Ballkan? Analisti i njohur europian Marko Prelec është i bindur që kjo do të ndodhë, por nuk e di se deri në çë shkallë do ta pasojë Kosova. Yes, I think that's entirely realistic. I think the main change, however, will be retreat. And which is to say, the United States will simply not be nearly as relevant a factor in Southeastern Europe as it has been up until now. So I don't think there's cause for worry that the United States is overnight going to take the other side. What's much more likely to happen is that it will not be the big, powerful friend for Kosovo that it has been at certain key moments in its past. I should say, however, that one thing that's very important about Donald Trump is that we simply don't know enough about him. He is a very unpredictable person with no public policy record to speak of, somebody who knows very little about foreign policy. So almost anything is possible. Ndryshe mendon Korab Sejdiu, një shqiptar i Kosovës që ka studiuar dhe punuar në Shtetet e Bashkuara. Në kontekst të politikës së jashtme amerikane, kam thënë edhe më herët që gjithmonë piknisja është interesi më i mirë i Amerikës. Dhe ne si shqiptar gjithmonë kemi qenë të lidhur me Amerikën si shtet e jo me individ të caktuar, që për ne ka qenë jashtëzakonisht frytdhënëse, sepse kemi pasur dyert hapur në të dy tabore, do të thotë edhe demokrat edhe republikan. Dhe thënë atë, besoj që politika e jashtme amerikane nuk ndryshon varësisht kush është president, po edhe sikur të kishte ndonjë individ
që është president që ndoshta është pak ose më tepër aktiv ose më pak aktiv, atëherë kemi edhe pjesën tjetër ose shtyllën tjetër të politikës së jashtme, që është Kongresi, pra që dikton prafërsisht gjysmën e politikës së jashtme amerikane, edhe pse presidenti është lider, edhe udhëheqësi i politikës së jashtme, dhe unë mund të flas që për vijat e trasha nuk besoj që do të ndryshojnë. Çka mund të shohim ndoshta është një rikthim i Amerikës në politikë, në skenën globale, do të thotë një aktivizim i politikës së jashtme që në kohën e administratës Obama ka qenë paksa i fjetur. Edhe kjo është vërejt pavarësisht apo flasim për Ballkanin, i cili është lënë evropianëve ta udhëheqin procesin, apo të flasim për shembull për pranverën arabe që i ka zënë pothuajse të gjithë fjetur, ose edhe Sirin ku është lejuar të krijohet një vakum që është mbush nga Rusia. Kështu që ka mundësi që edhe pse vijat e trasha të politikës jashtme amerikane qëndrojnë të njëjta, në nuanca do të shohim disa ndryshime. Edhe në këtë pikë, Marko Prelec është pesimist. No, policy on these kinds of things on Southeastern Europe and the Balkans is set by the executive. So it's set in the White House. The kinds of things that the Congress would get involved with have more to do with money issues, and then you can get into things like ratifying treaties and the like. But the president has really pretty much a almost entirely free hand on that. Well, I mean, one thing is that we're going to continue our work. And we know now, with Mr. Trump in office, we're going to be even more powerful, okay? But where does the power come from for the League? From Congress. Congress is the most powerful part of our government. That's where the money is spent. That's where the taxes are raised. And that's where I had my connections. And who did I deal with? I didn't deal with the people at the bottom, new congressmen. I always dealt with the chairman. We had Hyde. We had Lantos. We had Gilman, Ileana Ross-Layton. Now we have Ed Royce, chairman of the Foreign Affairs Committee. On the Senate side, who do we have? We had Dole, the majority leader, the Republican leader. And then we had Biden, a Democrat, because he was chairman of the Senate Foreign Relations Committee. And then we had a lot of people that helped us along the way, Senator Pell. And we're going to continue doing our lobbying with the Congress, and obviously we're going to inform the State Department. That's what the Trump administration is going to control, the State Department. And you can be sure he's going to be hearing from me when he gets everything organized. Right now, as you know, he's putting together his cabinet and everything else. E përderisa askush nuk e di se çfarë qëndrimi do të mbajë presidenti i ri amerikan ndaj Kosovës, analizat më të mëdha tashmë janë fokusuar se kënd do ta zgjedhë ai për sekretar të shtetit. Aktualisht, më së shumti përmenden 3 kandidat: Bob Corker, John Bolton dhe Rudy Giuliani. Corker preferohet në Kosovë. Ai është kryetar i Komitetit të Marrëdhënieve me Jashtë në Senatin Amerikan. Për shkak të kësaj pozite, ai ka udhëtuar edhe në Kosovë, ku është takuar me udhëheqës shqiptar dhe është njohur me situatën dhe zhvillimet në Ballkan. Bolton, ndërkaq, ish ambasadori i SBA-s në OKB, shihet me droj nga shqiptarët si asnjë diplomat tjetër amerikan. Ai është në fund të fundit i vetmi diplomat nga SBA që ka folur kundër pavarësisë së Kosovës. Are you saying Kosovo should not become independent? Well, I don't hold a brief for Kosovo's status one way or the other. My basic point, and Secretary Eagleberger's, was that status should be resolved by negotiation. Po ashtu, edhe Giuliani është mik i liderëve serb, Vučić dhe Nikolić. No, don't worry about it. Neither one of them will be, but even if they were, we can deal with them all. What's the difference? The Secretary of State is under the president. You know that. See, the problem with your government is they put all their eggs in one basket, the State Department. And with the State Department, they had Hillary Clinton, became a very big friend of Hassan Tachi. Look how she was criticized here. And by the way, why aren't the Albanian people asking Hassan Tachi why he spent so much money on the Podesta firm to lobby, $50,000 a month? What did he get for that?
Nothing. Did he ever call me for help? Never. Because he knew he couldn't buy me. So here you have all this money being spent by Albania and Kosovo on lobby firms and other kinds of firms. The people I don't think they know how much they spend. Why? So they come to Washington to take pictures with important people. Did they ever call me? Not at all. And I'm happy because I want to be apart from the government. We believe in the truth. And to tell the truth and give it in such a way that there's justice, you cannot be connected with these governments because they're corrupt. Your government is corrupt. Too much money is being made by the people in the parties, and it's not coming down to the people. They only give to the people who votes for them. And they usually only give a couple of people in a big family, the job so that the whole family comes to vote. That is not democracy. That's the mafia. Presidenti i zgjedhur Trump mbi gjitha është Amerikan, edhe do t'i përcjell interesat amerikane, kështu që edhe në raport me Serbinë ose Ballkanin në përgjithësi, ai gjithmonë do t'i mbrojë interesat e Amerikës. Unë nuk besoj që Amerika e sheh Serbinë si aleat përderisa ata vazhdojnë të jenë dorë zgjatur e Rusisë, që është konkurrenti kyç i Amerikës në aspektin e politikave globale. Kështu që nuk e shoh presidentin Trump tash të krijojë ndonjë miqësi të veçantë me Serbinë apo më të tepër siç e ka pasur deri më tani. Natyrisht interesi jo vetëm i Amerikës, por edhe i Evropës është që ta kthejnë Serbinë nga rruga dhe kohja që e ka në një rrugë të drejtë dhe në rrugë perëndimore. Kështu që besoj aty do të vazhdojnë përpjekjet, po jo në atë kontekst ose që të keq kuptohet e të nënkuptohet që ai tash do ta bëjë mik Serbinë dhe natyrisht amiku i Serbisë deri para disa kohe kemi qenë ndoshta ne si shqiptarë ose si Kosovë dhe nuk besoj që kjo do të ndodhë gjatë kësaj administrate. Well, that name is out there. The name that's more current now is Rudy Giuliani, the former mayor of New York. I don't know if he has any track record on Kosovo-Serbia issues, to be honest. John Bolton is at least a foreign policy professional. I mean, I have no respect for him. I think I disagree with him on virtually everything. Yeah, I don't know. I think it's simply too early to tell. It's too early to tell. You have to remember all of these things having to do with Kosovo, Serbia, the whole Balkans, whole former Yugoslavia, are going to be a very, very low priority for the current administration coming in. The one thing that you did mention, though, that's potentially relevant is that there is a real anti-Islamic feeling in the Trump administration. That was a big part of his appeal, wanting to limit immigration by Muslims. On the other hand, Kosovo is famously a very secular and very pro-American population and state. So, there might actually be, I don't think there's grounds to panic about things that Bolton may have said, some time ago. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delavi, në një intervistë ekskluzive për emisionin Zona Express, ka hequr mjegullën që sillet rreth presidentit dhe politikës së ardhshme amerikane ndaj Kosovës. Ai thotë se politika amerikane ndaj Kosovës nuk ka ndryshuar dekadat e fundit. Rrjedhimisht, le të kuptohet se nuk ka pse të ndodhë ndryshe, tash kur në shtëpinë e bardhë do të jetë presidenti Donald Trump. Well, at this point, I can't make specific predictions about what the policies of the new administration will be, but I can certainly say that over the years, the American policy towards the Western Balkans in general and towards Kosovo in particular has been remarkably consistent, whether there's been a Republican or Democrat in the White House. And I see no reason why that consistency should not continue into the future. To the
You know, I think people around the world had an opinion on the American elections, and I was really encouraged to see so much interest in our elections by people all over the place. I'm to specifically answer your question. No, I mean, Kosovo, like the United States, is a free country. People are free to express their opinions in the United States as well as in Kosovo, and I don't see any reason why people should be concerned about what they said before the elections. Të paktën 3 dekadat e fundit, Shtetet e Bashkuara nuk e kanë ndryshuar qasjen e tyre, pavarësisht kush ka qenë në shtëpinë e bardhë, demokrat apo republikan. Në një mënyrë, këtë thot edhe ambasadori Delavi. I think our policy regarding Kosovo and regarding the Western Balkans has been very similar from administration to administration. Our broad policy for Europe for many years has been to promote a Europe whole, free, and at peace. And I don't right now see any reason to expect that would change. My intention is to continue to work on issues that I've been working on all along, such as corruption, economic growth, and Kosovo's integration into the European framework. Zgjedhjet e fundit në Amerikë janë karakterizuar nga një gjuhë jashtëzakonisht të ashpër mes kandidatëve, diçka që atje ndodh pothuajse gjithmonë. To get a special prosecutor to look into your situation. In the United States, we've been having our rhetorical campaigns for centuries. People get very enthusiastic in the United States. There's a story about one of our presidential candidates who wound up being our third president, Thomas Jefferson, hiring people to spread bad rumors about his opponent. This was in 1800. So, rhetoric happens in campaigns in the United States, and it happens in other countries too. I want to note that President Obama, who met with President-elect Trump a couple of days ago, President Obama said after his meeting that he was convinced that President-elect Trump would work on behalf of all Americans, not just those who voted for him. Pavarësisht deklaratave të ambasadorit Delavi, dëroja kryesore në Kosovë ndaj presidentit të ri amerikan lidhet me një simpati të hapur të radikalëve serb për të. Vojislav Šešelj ka mbajtur tashmë disa mitingje në përkrahje të Trumpit. On je iskren, on je častan, on donosi mir, čovečanstvu i vraća ponos Americi. Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump! I hate to keep saying the same thing multiple times, but U.S. policy regarding the Western Balkans has been very consistent for many years. U.S. support for Kosovo has been consistent for many years, whether when former President George W. Bush was in office to when President Obama was in office. So I don't see any reason why that would change. Lidershipi politik në Kosovë dhe Shqipëri nuk kanë hezituar të pozicionohen për zgjedhjet amerikane, madje edhe ta fyejnë zotin Trump. Kjo, sipas gjitha gjasave, për shkak se liderët shqiptar ishin të bindur se fituesja ishte e qartë. Hashim Thaçi dhe Edi Rama qartësisht kishin dalë në përkrahje të kandidatës Hillary Clinton. Gjithë shqiptarët kudo që jetojnë e disin në mënyrë masive, janë entuziast dhe presin pa durim fitoren e ish sekretares Clinton dhe presidentit tashëm zonjes Clinton, gjë që e presim pa durim edhe vetë. Që Donald Trump është kërcënim për Amerikën dhe nuk diskutohet që është kërcënim dhe për marrëdhëniet shqiptar-amerikane. Që i bie? Që i bie që mos e dhënë zoti që amerikanët ta zgjedhin president. Sepse do t'ishte një president që do t'i bënte dëmet të mëdha Amerikës dhe sigurisht do t'ishte një kërcënim real për marrëdhëniet shqiptar-amerikane.
konsiderohet si një gabim I rënd I tyre, meqense zgjedhjet I fitoi zoti Trump. Megjithatë, ambasadori amerikan në Prishtinë nuk gjykon kështu. I don't see any problem with anybody recognizing or using his or her free speech rights in Kosovo or anywhere else. I don't expect it to have any influence, what people said before the election, to have any influence on U.S. policy after the election. Këtë e shpresojnë edhe në Ministrinë e Jashtme të Kosovës. Se cili për nesh I kemi preferencat tona, mirë po politika e jashtme është, siç thash edhe më herët, ajo e cila determinohet në bashkëpunim të ndërsjellët të dy administratave tona. Presidenti tha që ka dhënë prononcimin e tij me rastin e zgjedhjes së presidentit Trump dhe kjo është vetë shpjeguese. Albert Prenkaj është I bindur se politika e jashtme e Shteteve të Bashkuara karshi Kosovës nuk do të ndryshojë. Po, para se ta them se si do të rrjedh politika e jashtme e tyre, unë duhet të pohoj se rezultati I zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rezultat demokratik, është vullneti I popullit amerikan. Dhe ne, si Ministri I Jashtme, e përcjellim politikën e jashtme e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një bashkëpunim të ngushtë. Politika e jashtme e Shtetet e Bashkuara të Amerikës karshi rajonit, karshi Kosovës dhe në përgjithësi ka qenë politikë konsistente. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fundit I kanë ndihmuar çlirimin e Kosovës, luftës për pavarësitë Kosovës, shpalljes pavarësisë Kosovës, dhe janë në vazhdimsi duke na ndihmuar jemi duke bashkëpunuar në shtet ndërtim. Bashkëpunimi do të vazhdoj si në aspektin bilateral. Ne kemi ta quajmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës një nga faktorët strategjik global me të cilët do të thonë bashkëpunojmë baza të rregullta si në aspektin antarësimit Kosovës në organizatat ndërkombëtare, si në aspektin e lobimit për njohje dhe përfundimisht në kompletimin e sovranitetit të Republikës së Kosovës. Donald Trump, elected President of the United States. Njerëzit në SBA dhe në botë u shokuan nga zgjedhja Donald Trump për president, jo pse ai është thjesht një njeri I panjohur për ta, por për shkak se është I njohur më shumë se sa duhet. Jeta e tij ishte një telenovele vazhdueshme e transmetuar live. Ai ishte I martuar dhe ndarë disa herë, kishte bankrotuar plot herë të tjera, por kur të gjithë e paramendonin se ai nuk do të mund të ringjallej më, Trump befasonte. Shfaqej në një organizim të miseve, ose në një ring duke u kacafytur me mundës. Donald Trump, jetën e tij prej biznesmeni, e kishte filluar nga një sasi e parave të trashëguara nga babai, Fredi, I cili kishte qenë një agent I zoti I patunshmërive. I started off in Brooklyn. My father gave me a small loan of $1 million. I came into Manhattan and I had to pay him back, and I had to pay him back with interest. But I came into Manhattan, I started buying up properties, and I did great. And then I built the Grand Hyatt, and I got involved with the convention. So I did a good job. But I was always told that that would never work. Even my father, he said, "You don't want to go to Manhattan. That's not our territory." Because Molla nën moll pik. Të njëjtin zanat e kishte vazhduar edhe djali I Donaldi. Ai kishte arritur që në fillim të viteve të 80-ta ta realizonte kontratën më të rëndësishme të tij jetësore, ndërtimin e rrokaqellit të tij të njohur si Trump Tower, mu në zemër të New Yorkut, në Manhattan. Pastaj kishte filluar zgjerimi I tij kudo nëpër Amerikë. Ai ishte kujdesur që çdo punë të tij, çdo biznes të tij ta kishte vulën Trump.
Kështu, bie fjala, Trump quheshin kazinot e tij të ndërtuara në vitet e 80-ta në Atlantic City. Trump quhej linja prodhimit të kravatave. Trump quhej edhe steku. Trump, Trump, Trump. New rule, Donald Trump must immediately submit to DNA test to determine whether he is in fact the love child of a human woman and an orangutan from the Brooklyn Zoo. Ata që tallishin me të, thoshin se nëse Donald do të fitonte garën për në shtëpinë e bardhë, ai do ta quante Trump edhe këtë objekt. Nëse vitet e 80-ta kishin qenë për të vite të shkëlqimit ekonomik, kriza kishte goditur gjatë viteve të 90-ta. Gjatë kësaj dekade e kishte deklaruar veten të bankrotuar plot herë. 4 times I've taken advantage of the laws, and frankly, so has everybody else in my position. Edhe pse këto nuk mund të quhen bankrotime, siç ne i njohim, më shumë kanë qenë bankrotime taktike. Që të fillonte nga para, duke mos paguar taksa derisa t'i shlynte borxhet. Këtë taktik të tjerët e quanin jo morale, por Trump e thot që kjo ishte veç një shenjë që tregon se ai ka talent për të bërë biznes. You know what? And I've said this many times, so it's not exactly breaking news. I pay as little as possible. I fight like hell to pay as little as possible. Gjatë gjithë kësaj kohe, Trump kishte qenë i angazhuar në zgjedhjet të miseve. Sigurisht, as në këtë industri nuk kishte qenë i padukshëm. Ai në një moment e kishte quajtur njërin prej fituesve të konkursit të bukurisë, Alicia Machado, Miss Dërgucja, veç për faktin se kjo kishte shtuar pesh. He called me like Miss Piggy, Miss Housekeeping. Donald Trump called you Miss Piggy? Yes, Miss Piggy, Miss Housekeeping. How did that make you feel? So sad. I was very depressed. Sido që të jetë, asnjë prej këtyre epizodeve nuk e largonin Trumpin nga radari medial. Për të mos thënë, ai përfitonte prej tyre. Ishte vazhdimisht në faqet të para të gazetave, por edhe mysafir atraktiv i spektakleve ku kishte shikueshmëri të madhe. Krahas këtyre aktiviteteve, Trump vazhdimisht është marrë edhe me botimet e librave, me show televiziv dhe aktivitete të tjera të ngjashme që ishin mjaft popullore. What's my first favorite book? The Bible. The Bible. Me një fjalë, gjatë këtyre 30 ose 40 vjetëve, Trump ishte çdo kund. Ai ishte një emër i njohur për amerikanët, por nuk kishte konsistencë, as nuk brengosej që të kishte. Të gjithë këto të meta, të gjithë këto huqe, ati janë përdorur gjatë fushatës zgjedhore, por asnjë prej tyre nuk ja mori jetën. Votuesit e donin Trumpin, ashtu siç ishte, e konsideronin si një njeri normal. It's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Because you'd be in jail. Secretary Clinton. Ai vazhdimisht rrëzohej për pjetë. Gjithë fushatën zgjedhore e kishte shndruar në një show. Gjuha që ai e përdorte, qasja e tij ishte e paprecedent. Shante mediat, tallte kandidatët. Mirpo, më shumë se sa kaq, kishte thënë se meksikanët janë kriminal. Ata duhen kthehen prapa, kurse me Meksikën duhet të ndërtohet një mur i gjatë rreth 4000 kilometra. Over a period of time, we're going to work on numerous things. The first thing is building a wall, which Mexico will pay for. Okay? We're going to build it. I know how to do it. It's going to be a real wall, not a toy wall like we have right now. That's 10 feet tall, and it's a fence. We're going to have a real wall. Kjo deklarat konsideronin atëherë analistët do ta varros Trumpin, marrë parasysh
numrin e madh të votuesve latin. Në vend se të përgjigjej ose të justifikoj, Trump e lëshonte bombën e radhës. Muslimanët duhet të ndalohen të hyjnë në Amerikë, thoshte Trump. Prap një shok I rënd. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Si mundet një kandidat për president të përdor një gjuhë të tillë? Ja që qenë ka mundur. Kur por vizitonte Amerikën, Papa Francesku tha se ata që kërkojnë ndërtimin e mureve, një referencë kjo për Trumpin, nuk ishin të krishterë. Por, edhe për këtë, Trump e kishte një mesazh. Është turpshme deklarata e Papës, thoshte ai. The Vatican is attacked by ISIS, which as everyone knows is ISIS's ultimate trophy. I can promise you that the Pope would have only wished and prayed that Donald Trump would have been president. Besoi që Trump e kishte humbur për krahjen e hispanikëve, duke ofenduar meksikanët, votën e muslimanëve, duke u andaluar atyre hyrjen, votën e katolikëve, duke sharë papën. Për votat e grave, thoshin analistët, as që do të bëhej fjalë. Trump ishte kapur në një bisedë skandaloze me një gazetar, por ja që të gjitha dolën të gabuara. Trump e fitoi garen për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, madje edhe duke mos u distancuar as nga Vladimir Putin, për të cilin thoshte se I duke I sinqert. Is there anybody you'd like to apologize to right now yourself? No. Me një fjalë, Donald Trump gjatë fushatës zgjedhore I kishte përmbysur të gjitha rregullat e shenjta të zgjedhjeve. Kundër tij kishte dalë edhe kreu I partisë, kishin dalë edhe ish presidentët e Partisë Republikane, por nuk kishin dalë votuesit. Ndoshta kjo ishte arsyeja pse ai fitoi. Votuesit po votonin Trumpin si mesazh kundër establishmentit politik, kundër Washingtonit, kundër elitave. Po kërkonin ndryshim, jo kozmetik, por tektonik. Po dëshironin ta kthenin Washingtonin me kokë të këmbët. Trump po apremtonte saktësisht këtë. Një gjë është e qartë, se çfarë ka bërë Donald Trump deri më tash, këtë të gjithë e dinë. Well, thank you very much, President Obama. Pikpyetja e madhe është se çfarë do të bëjë Trump si president. And we are going to make our country great again. Shikues të nderuar, kemi ndjekur kështu dokumentarin Misteri Trump. Shihemi pas një jave. Natën e mirë.